Kryetari i Odës ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore Mendyqyra në aktivitetin e sotëm Top 100 deklaroi se për herë të parë neto fitimi i top kompanive në vitin 2022 ka tejkaluar vlerën prej 100 milion eurove. Sipas të dhënave të Odës, Top 100 kompanitë më të mira në vitin 2022 në kushtet e krizës botërore ekonomike dhe energjetike kanë rritur numrin e të punësuarve në krahasim me vitin 2021 dhe kanë punësuar 9.421 qytetar tan, kanë realizuar 1.3 miliard euro të ardhura dhe investime prej 64.6 milion euro. Kompanitë tona sipas të dhënave zyrtare në vitin 2022 kanë arritur rezultate fantastike ku qarkullimi i top 100 i kompanive është arritur për 1 miliard e 370 milion euro. Me një rritje rekord në raport me vitin paraprak prej 22% gjithësish për 226 milion më shumë se viti 2021. Faleminderit. Rritje kemi edhe tek punësimi i top 100 kompanive të cilat kanë arritur numërin prej 9.441 të punësuar. Edhe për skaj të gjitha goditive nga kriza, kompanitë tona vazhdojnë të arruajnë aspektin socioekonomik të qytetarëve të vendit. Top 100 kompanit tona kanë investuar 65 milion euro, dërsa sa i përket vlerës së shtuar të ekonomisë së vendit, vetëm top 100 kompanit kanë eksportuar 186 milion euro. Ministri Dimitar Kovacevski në fjalimin e tij në Top 100 tha se qeveria do të vazhdojë të mbështesë këtë tendencë pozitive. Për trende të tilla pozitive, rezultate pozitive, ju të gjithë meritoni një duartrokitje të madhe. Qeveria e ullhequn nga politikat strategjike do të vazhdoj të mbështes këto tendenca pozitive dhe të kryoj një mjedis biznesit të vavorshëm dhe të parashikueshëm për investimet të reja në vend. Kovacevski tha se zhvillimi ekonomik është synimi ynë parsor, a i potencoj se hyrja në NATO dhe fillimi i negociatave me BE-n siguron progres të përgjithshëm ekonomik për të gjithë qytetarët e vendit tonë.